Mbi këtë orë kalojnë çdo ditë autobuset që bartin udhëtarët në linjën Podujev-Prishtinë. Por autobusi i kompanis Nish Express, i cili po qarkullonte në drejtim të Prishtinës, në maj të vitit 1999, u kthye në tragedi për shumë qytetar. Më 1 maj 1999, forcat aerore të NATO-s goditën autobusin e Nish Expressit, i cili po kalonte në urën e Luzhanit këtu në komunën e Podujevës, me këtë rast humbën jetën 10 qytetar. Në përvjetorin e 22, komuna e Podujevës vendosi një lapidar në nderim të viktimave të cilët humbën jetën në këtë ngjarje. Mirë po fondi për të drejtën humanitare ka reaguar lidhur me këtë lapidar dhe emrat e vendosur në plak. Normal, në autobus kanë vdekur pra nga bombardim, gjithsej 44 persona, në mesin e tyre janë 31 shqiptar, ku ka edhe fëmijë, gra, gjithë civil. Mirë po, në autobus kanë humbur jetën edhe 13 serb, prej tyre 7 kanë qenë civil. Për ne është e papranueshme që viktimat të ndahen në bazë etnike, përderisa ai kanë humbur jetën në rrethona krejtësisht njëjta. Blaka i tha se si organizat kanë kërkuar nga komuna e Podujevës që të përfshihen edhe viktimat e tjera. Ndërkaq Fatri Zhitia, zëdhënës i komunës së Podujevës, në një përgjigje zyrtare për ATV-n, tha se në lapidar janë të përfshirë të gjithë emrat e të vdekurve, por bazuar në raportet që janë regjistruar në komunë, dhe se numri 32 në lapidar tregon numrin e viktimave që nuk janë të regjistruara. Udhëtarët të këtij autobusi kishin vdekur pas sulmeve të NATO-s, derisa aeroplanët e qëlluan atë gabimisht.